Shëndetja e nxënës. Jemi këtu sot me mua mësuesin Fatmir për të zhvilluar njësinë e re mësimore nga lënda shoqëria dhe mjedisi, e cila është përgjegjësitë e shoqërisë ndaj institucioneve. Ashtu siç kemi mësuar në orën e kaluar rreth përgjegjësive të personelit që kanë në institucione dhe dëshirës që ata të mbajnë përgjegjësi dhe të jenë korrekt ndaj nesh, edhe ne kemi përgjegjësi ndaj tyre. Ç'është përgjegjësia? Përgjegjësia është një ndjenjë e lartë e njeriut, i cili e merë përsipër për të kryer një punë, një detyrë të ngarkuar nga shoqëria. Të jesh i përgjegjshëm nuk do të thotë të jesh korrekt vetëm ndaj familjes, miqve, por të jesh i përgjegjshëm edhe ndaj shoqërisë dhe institucioneve të ndryshme. Tani do të flasim për përgjegjësitë e mia ndaj policit. Më jepni disa mendime se cilat janë përgjegjësitë tona ndaj policit. Ti ndihmojmë. Të bashkëpunojmë me ta nëse kemi ndonjë informatë që atyre ju hynë në punë. Ti respektojmë në vendimet që ata marrin. Tani do të flasim për përgjegjësitë tona ndaj mjekut. Më jepni disa nga mendimet e juaja se cilat janë përgjegjësitë tona ndaj mjekut. Ti respektojmë këshillat. Pra, duhet të respektojmë këshillat e mjekut, pasi që është për të mirën e shëndetit tonë. Të jemi besnik ndaj tyre. Për t'i treguar për problemet që kemi në mënyrë të sinqertë, pasi që vetëm në këtë mënyrë do të arrim të kemi një shëndet më të mirë. Të bashkëpunoj me mjekon. Pra, duhet një bashkëpunim me yni me ta në mënyrë që ai të ketë më të lehtë për të kryer punën dhe për të na treguar për problemet që ne kemi. Tani do të flasim për përgjegjësitë tona ndaj mësuesit apo mësueses. Ti ndjekim udhëzimet e tyre. Ti dëgjojmë. Ti respektojmë. Pra është e rëndësishme që të gjitha këto të bëjmë ndaj mësuesit, pasi që mësuesit gjithmonë mundohet për të mirën tonë. Vazhdojmë. Është përgjegjësi e çdo qytetari që të ndihmoj për drejtësi dhe barazi në shoqëri, të bashkëpunoj ngushtë me institucionet, të jetë model për një shoqëri të shëndosh, po ashtu është përgjegjësi e çdo qytetari që të respektoj mendimin e tjetrit. Tani do të flasim se që do të thotë të jesh qytetar i përgjegjshëm. Qytetari i përgjegjshëm është ai i cili mbron mjedisin, merë pjesë në mënyrë vullnetare në çështjet që shqetësojnë shoqërinë, promovon tolerancën, bashkëpunon me të tjerët e shumë e shumë gjëra të tjera të cilët ju vetëm se mund të i thoni, por që ne këtu nuk i kemi paraqitur. Nxënës të dashur, pasi që sot kemi mësuar për përgjegjësitë tona që kemi ndaj institucione, atëherë për detyrë shtëpie keni të shkruani disa nga përgjegjësitë që ju keni ndaj shkollës. Deri në njësinë e ardhshme, miropafshim!